Kjo është Hanife Asanaj nga komuna e Suharekës. Vetpamja e saj tregon se është një grua që përjetoi shumë vuajtje, aq shumë sa që nuk mund ta imagjinoj mendja e njerëzit. Po e filloi rrëfimin për të, duke u kthyer 11 vjet më parë, kur u nda nga bashkëshorti dhe i la dy fëmijët e saj. Nuk mundi ta përballoj gjendjen të jetoj pa fëmijët dhe sërish u bashkua me të shoqen, ndonë se si që tregon ajo, pa i përmirësuar as pak raportet në mes vete. E lindje dhe një fëmi, fëmijën e tretë, 8 vjet më parë, dhe sërish u divorcuan, për të mos u ribashkuar më, por me vete e mori vetëm vajzën e vogël. Spati e zditi nga t'jambaj. Kështu rrugtimi i saj vazhdoi nga një strehimore te tjetra e nga një komunë në tjetrën, duke e shëtitur gati krejt Kosovën dhe duke kërkuar lëmosh në për rrug e oborre të gjamive që ta mbaj në jetë të voglën e saj. Jetoj me kushte ma që po shenjeve vetë, motra jam. Jam kone martune, jam da që 11 vjetë jam e nda në piti. Para 8 vjetë jam bashku me ta, jam e ta done. Me te ku më gjinë qikën, dy mujë ditë më ka gjujtë jashtë. Për para, para të me gjinë qikën jam konë, ku më kërku mu bashku me ta. Nuk më ka pranu, jo një herë, po së disa herë ka pranu. Kështu që kam edhe dy fëmijë më dhaj atje të buri janë. S'kum pas kushte që ti marrën e me veti, ose që ta pa ditin dy gjatë, s'kum pas mundësi. Se me gjithë se s'ka edhe aj, po ka, mu më ta kanë dishka, po heq, po du, heq, me pas mundësi, jetoj me vajzë, ka thonë nuk je jemja, nuk është asë që ka jeme. Kena kërku me polici me krejt, ma zëlla, be kum shku, kum him rena, më ka qitë për ka jashtë, më ka gjujtë. Ma shkur të jam që para se me linë qikën jam do me to, jam bashku apet, jam më ka që gjujtë jashtë, ma e kum qitë e kum da, krejt, du ma, kam ajo dikë për mu. Jam shku të mas pari që ka dy mujë ditë në qendër kolektive në Prizrenë. Aty i heken ato shpia, 1 vjetë e gjysë kom nejtë aty, i heken shpia, pe aty jam shku në Gjakovë. 2 vjetë, 3 vjetë e gjysë në Gjakovë kom banu me qëraja, me krejtë. Masa njëna jam shku në social Gjakovë, sa manë të po ka mundësi me pagu qëra, me fëmija, me këqyra, me dha, me angra, me pi. Unë kanë marë, më kanë qunë se i morën në Gjakovë. Ati kum nejt 3-4 dit, qika nuk kum nejt ke gra shumë, të marej qikën, të matër tu, ati në 3 more, së mujt të nejt i qika, apet prape mora një shpi, ati në Gjakovë. Pe aty, edhe aty, banëshin një djallë një qika, aty së mujsham me nejt pe zhurmës, pe potirës tyve, pe aty të në Ferizaj. Ferizaj edhe atje që shtu kush ka mujtë të mni mu me vitra të më dhanë, kush ka pas shpjet e zemër të mni mu, masane edhe kum shtret dorën të dypna për gjamia, të dypna për gjamia për me ja buk që t'i fëmija. Edhe prap pe i Ferizaj të atje erda, vjetu konë të në 3 mujtë ditë të mora një banet me qëra, nuk um ka marë qëra e prunare të rruga që atje reqonit. Nuk më ka marrë, se ka thonë, nuk më muj me marrë që rrasë, se mija dënë bukë, dënë me hangër. U dashtë shkova në komunë së marrëshim për parasysh, krytari, tha mrena 2 mujtë ditë, tha ka me ta bo një zgjidhje, u bo që sa vjetë, brëshkon sociali, apet prapë më qunë në Gjakovë, të rejmore. Këtë
72 muajt e fundit, Hanifja u strehua në një objekt montazh pronë komunës së Suharekës. Mirë po në këtë vend, ajo mund të qëndroj vetëm deri në datën 3 korrek të këtij viti, nga se ky objekt i komunës do të rënohet. Para 2 muaj ditë po marrë këtu, unë të zbulodha mas muaj shama me pagu qëra, usë muna jam pi, shpine gurën e kam bubrek, jam smut pi kombe, ma shumë me zavoja, ma shumë spital jam të nejtë. Kjo është e kum hinqë ashtu, atë di që ku marrë, kum nejtë, tenjë 3 orat, natës në balon, karika të balon, kum nejt, kum dit ka me shku, kum kujtu që o familje këtu dhe shta ma qiken të ndej, tja pështoj shpirtin dhe ku po këtyri dera hape krater, as pa drit, as pa kur gjo kej gjo ma të thyn, dyr të thyne, jam hi qashtu, edhe kum hi, jam hi, nese qkova drejt në komun, ju kaldova thash kum hi që të qe thash, po di ku me shku, jam kanë edhe të kryetari, kryetari të arritja ti me zbanza, ma boni. Kryetari thash, hajde këqyrë, thash një herë mas pari, thash pia, a gati murdu, këtë ku pativa, a gati murdu, thash ku mi pe zorit shpirtit aty, jam smu me gjithë qitë. A petë prapë në komunë, kryetari du të me siguru, nuk du të bello njaj, bje kanë artë, e kanë qitë letër në to, a manë brite piskat, atë komunë si këta sesione, a shka është ajo, sa dojnë mu e këto. Ta thanë të mërkurën e arshme, këna me, pri, me e këto, që to, ashtu kështu nësë ku mujtu me nejtë, nuk isha mujtë e këto, këtë gati murdu, kjo po jam hi pe zorë të shpirtit. Jam kujdes edhe kujdes na prap për fëmijën tem, jo për këta po dhe për ata dy atje, kujdes na m'kallë zemë, atë e fëllati kam. Edhe për këto dhe për ata, kujdes na. Po, kam mundësi ma shumë në me këqyra, kam pa kushte, pa ku në mi kryjë, që i kanë shkollë, që kanë u registru, klasën e parë, to që mi ka u shkolla në vend mu ka këta shkjallën e dytë këtë parën. Se s'kisha ku pa ku ju mi kry pa vend banim, shko që ka dikun shkollë, delë, rri dikun me një banis, me s'ki me pagu, delë. Ata të më ka një mu, Allah ish për blet, ku shka pas shpirt, ama gjithë nuk mund kërkush me të një mu. Hanifja e cila pati vetëm vuajtje gjatë jetës së saj. Ndoshta për shkak të kësaj gjendje, kishte shumë çka të thotë, por si çduket, për disa minuta të këtij emisioni nuk mund ta përmbledhte tërë historinë e saj të dhimbjeve. Por besoj që secili prej jush mund të jetë për pak çaste në lëkurën e saj dhe t'i kuptoj edhe rrëfimet e saj që përsëriteshin në vazhdimsi. Këna të familja, si kam prindit, si kam gjalla, si njënin baba plak, më kam ytë në luft. Nona që 4 vjetë më ka vdek, një vlajeri, o dek u kanë të smut. Kështu që edhe vlavi madhë është smut, ma shumë na Prishtin, spitalit e në shpe. Kanë ata më majtë mu, nuk kanë për veti më të rem. Edhe ma shumë e kumë shtret dorën të lypë në për gjamia. Qiken me veti, ta të më këti ka ishin 8.000 për me rosë, kam për kullum për i dorën shpjetin për podaj. E na falë që se këna ditë këta. Mere televizionin, delë sa ndimojnë, sa kush ka mundësi. U duke me pagu banese, me punu smusha, besa u konë që ishe 2 vjetës diska, ku më punu për para, ku jem ko ma e fort.
kum pastru shpia, kum lati pia, tuja, me shka me majtë mien, me shka me rritë, ma tani dola na përgjam një ashtra na dorën, së mujta ma me përnu, më të rajem na përshpia, me pastru këtë zhak, dhimen, tatë, borëgji. Kallir kastrati, Allah e shpërblik, po s'ku mujt pektujt me shku me marrë buk, se po më kushtaj kesht rejt, autobusat e senet. Kështu që bisedova unë me Alili, me vatin Alil, tha shoba të Alil bes po mujt thash ma me marrë buk, tha, a di tha me pregadit, tha buk, thash pobre, di, thash di, unë thash, tha ta bim tha na ushimin, tha atje, tha edhe dvina me t'vizitu, më kanë thonë, nuk e di, e kisha lutë Allahin edhe Alir Kastratin që të më nimon atri zotit dhe që t'i fmije bre. Jam e t'jash nuk di ku qkoj ma, zdi. Që t'ma pështon njetën e kudo që janë bëmjetat. Jetën e rëndë të kësaj zonje, ndonë se pas kamerave e rëfyën edhe fqindë, të cilët edhe ndihmojnë atë me ushqime e veshmbathje, por apeli edhe i fqinjëve e edhe i yni është që të ndihmohet me një stre afatgjate, mbasi kjo grua me të vërtet ka nevojë për ndihmë urgjente.